Kanë ngel aty e kanë lënë Shqipërinë vetëm me ca pleq, që edhe ata do t'i vdesin, do të po i masakrojnë. Pa ngrohtë, pa pension, pa bukë me hongër, duke u mbuluar natën me batanije duke ndenjur në shtëpi, sepse s'duan të paguajnë atë energjinë elektrike që i shkon më shumë se sa pensioni që kanë. I jepni ilaçe false, i vdiqët fare, sa t'i zhdukni dhe ato, t'i merrni dhe shtëpitë t'ia vidhni, e t'ia prishni e të bëni ato gradaçele tuaja të pastroni ato paret e qelbura të ndyra se e keni kthyer gjithë popullin e keni kthyer në banda diversante. Ju përkrahin gjithë nga Afrika, mor qelbësira, mor qeveri e ndyrë, ma hajduta të pacipë, që luani lojën me njëri tjetrin, më njëri është aty i plasur në burg, e shoqja vetë del atje për televizion, apo propagandë, na tregon neve se si jetohet në Big Brother House. Një ky tjetri mbron atë kryehajdutën që e ka bërë vetë aty dhe i ka thonë mbaj firma, e dere na bën çudira politike, po 2 milion qenë do të keni shqiptarët, ata s'i mbani dot, mor plera, dhe ata ju kanë ikur. Do të ishim 8 milion tani atje në Shqipëri. Të ishim gjithë bashkë gëzonim, qef, do bëj qef, s'ka si vend ynë. S'ka vend më të bukur se Shqipëria. Se gjë kur botë, s'ka popull më të mirë më të zgjuar. Po e boshatisët po. E boshatisët fare po ndyrësira, po plera, kush do të rri me ju? Përveç atyre që s'kan mundësi të ikin, që e mbyllni gojën e qepni, se i përjashtoni nga punët, i hiqni fëmijët nga punët e nga shkollat, i zhdukni, i zhvasni. Edhe unë flas sepse nuk jam atje, se po të isha atje dhe atje kur erdha. 9 vjeç që ndejta më mësua ta mbyll gojën. Se vetëm për të shkuar në përgjyqje për të marrë ato mut tokë që na i kanë lënë gjyshit e stërgjyshit, që s'kemi një pllëmbë metër katror tokë. Më mori 3 vjet që të bëj vetëm një gjyq të qelbur për dëshmi trashëgimie, dëshmi trashëgimie që babai im vlonjat dhe babaden me familjen Mustafarajve që janë nga familjet më të njohura në Vlorë, më patriote në Vlorë. Që ka pasur gjithë kaninën e babicën atje, do të marr dëshmi trashëgimie una nga babai dhe më thonë që babai jot nuk vdiq në Shqipëri, po vdiq në Itali. Edhe nuk ka firmosur që është kthyer prapa atje 3 vjet gjyqi. I shtyrë me një avokat, me një gjykatëse qelbësira dhe që ditë fliste ke një mikrofon që të bënte jo ta vrisje, po ta zhdukje fare, ta hidhje në erë, po çfarë ti bësh? Çfarë ti bësh? Që si jemi më ai gjak që kemi qenë? Si jemi më? S'dalin më ato burra që të heqin qafe. Dhe ata që dalin i ktheni ju, i ktheni në mostra ju. I ktheni në mostra sepse ju keni çdo gjë në dorë. E kontrolloni çdo gjë, ju s'leni asnjëri të flas. Në maskare i keni vjedhë dhe keni shit me toka, me pasuri ju ngecin në fyt. Gjitha ju ngecin në fyt. Do vi ditë, e do iki si plera do shkupin. Që t'i bëj popull shket. E ja prisin dhe qik, prisin dhe qik sa vdesin dhe ata që kanë mbetur aty, dhe pastaj ikni edhe ju me Epstein dhe me këta tjerë atje. Më plera, më ndyrësira, më. Po jepni më, më jepni më qik popull drejt, më qetësira, më zhdukuni më kërma, më këllira. E eri mbushur vendin atje me njerëz që do bëjnë bëjnë si idiota kot. Me femra që shiten rrugëve. Me meshkuj të degeneruar atje me gjithë portin, atje që vjen e shesin por. Ka nga dy të shkollë, ka dalë për pot duke shitur droga. Gjithë atje dhe shesin por. Edhe gjithë arka e Shqipërisë është zhdukur. Me kë ta bëni Shqipërinë ju? Ë? Me kë? Me ato fshatarë dhe shkret aty që nuk din vetë se mbjellin qepë domate, edhe ato nuk i mbjellin më? Sepse i sillni i importoni nga jashtë e pastaj dalin zagarët tuaj televizor e na tregojnë, "Ja, kjo domate është shumë mirë, por kjo tjetra nuk bën, se e marrin nga jashtë." Pse? Po vetë keni qeveri dorë për qetësira, vetë i vini ligjën, vetë i sillni gjërat nga jashtë dhe i shisni atje Shqipëri. Vetë ja varrosni fshatarit pasurinë, ja varrosni të mirët materiale që prodhohen. Vetë i bëni. Më ndyrësira, më ndyrësira njerëz. Vetë jepi tokat ku ti do qefi ju, i bët njerëzit me tapi. Njerëz që s'ka pasur kur asgjë, që s'ka pasur kur familjen e tyre asnjë gjë atje. Një bleni dhe jepni një tapi, kjo është toka jote. E do ndaj bashkë pastaj atje, kur dalin nafta atje. Po çfarë nafte ty dal ti më? Do ju dal krima nga koka ju dal. Më maskarit e mutit, më veni më drejtësi, më qelbësira, më halera, halera të ndyra. Aty të rrini, se kujtoni se kështu bëjmë, po kemi mijëra vjet më që e flasim këtë gjuhë, më që e mbajmë atë Shqipëri, më po ju e degeneruat e shitët, e shitët për 30 vjet më që e morët më. E shitët më, më maskarinjtë e mutit. Prit që të bëhet më mirë, prit që të bëhet më mirë, ku të bëhet më mirë me ju më. Jeni bërë një bandë aty që bëni sikur shani njëri tjetrin, i keni kthyer në estradë, ju dalin dhe këto të estradës e institucionit, ju bëjnë edhe këto karizmatik juve. Merren me ju, ju bëjnë bukur, dukeni bukur para popullit. Janë arritur deri aty sa tallen, në vend që të ketë qeveritar, na dalin aktorë aty që duhet të bëjnë qeveritar, që të qeverisin vendin. E loj, loj, teatri i ndyrë kuklla, se e mbyllën teatrin e kukullave atje, edhe e bëri vetë teatrin e kukullave, me njerëz dhe plera, o ndyrësia, e ty të shpoft goma makinës i shalët, a ça t'i thush ju më si gjezi gjoj, ti më tepër ju shan, një më një më tepër ju bëhet qejfi më, më këllira. Më këllira. Ai ju zënin hakët, hakët e atyre, atyre njerëzve të shkretë aty që po vujnë, që vujnë dita ditës që s'doni me atë ditë fare. S'kanë ujë, s'kanë drita me pleqe. Më ndyrësiat e mundit, zhdukët njerëzit nga Shqipëria, shitët atdheu më plera. Halerat e mundit.